Dhe për fund, fare, thani që presidentja dhe kryeministri kanë probleme në raporte me bashkimin e Evropian, apo qka është puna si pasi ushë? Problemit janë në tre këndësh. Ne kemi zonin Osmani me zotin Kurtit, të cilit nuk janë në harmoni tashmë, në qëndrime dhe veprime. Jemi dëshmitar të kohës që pas uh, vizitave të zyrtarve të lartë Amerikanë dhe zidomos të shefit të cia së uh, sikur primati në politikën e jashme dhe në një, një kurs tjetër komplet në politikën e jashme është duke e bërë zonja Osmani e cila është në diskrepans dhe komplet në kontradit me qëndrimet e Zotit Kurti dhe duke qenë që këta janë normal një rithumbit e tjetëri patë kohit uh, edhe zonja vëndën lajen është sikur uh, pjesa tjetër e cila nuk di më saktësisht se cili është zëri unitar i cili del uh, nga uh, Kosova dhe nuk ka një unison dhe nuk ka sinkronizim të qëndrimeve dhe veprimeve, për dalim që një gjëtë të tijlë nuk e poham në Sërbi, përmërsisht që ajo e anashkaloj dhe nuk e takoj Kryeministrin Sërba tje, përshkakt takimi që aje pati me Ministrin Rus, uh, ajo e mori mesajin e qartë nga uh, Vushic për faktin se uh, Alfa dhe Omega në politikën Sërbe në Beograd është aji.